Kapitulli 9. Armiqësia. Kur pejgamberi alayhi salam në mesin e idhujtarve Haptas kishte shpallur misionin e tij të qartë dhe të pakthyeshëm, dhe kur në fen islame kishte filluar të thërriste Haptas dhe Qartas, ata ngelën të zhgënjur dhe të vërbëruar nga drita e tij dhe në atë gjendje, me prush në sy dhe të vërbëruar, nuk ishin në gjendje të shihnin udhëzimin dhe mirësinë e përgjithshme që ky mision përmbante. Ndaj u kundërvun dhe u bën armiqtë e tij më të hidhur dhe më të ashpër. Kundër tij luftuan me të gjithë mjetet që posedonin, dhe ata ishin të fuqishëm dhe të vendosur, në çka do të sigurohemi përmes disa shembujve dhe rasteve të cilët më së miri vërtetojnë këtë konstatim. Përpjekja për marrëveshje. Me rastin e përshkrimit të ndodhisë e cila solli deri te pranimi i Islamit nga ana e Hamzës radhiyallahu anhu, përmendëm në mes të tjerash se Ebu Xehli e kishte takuar Muhamedin alayhi salam në afërsi të kodrinës Safa dhe e kishte qortuar, ofenduar dhe kishte insistuar që ta nënçmonte në çdo mënyrë, kurse profeti alayhi salam nuk ju përgjigj ofendimeve të tij. Megjithatë Allahu i madhëruar kishte dërguar një nga luanët e tij, Hamza bin Abdul Mutalibin, xhaxhanin e dashurit të tij alayhi salam, i cili Ebu Xehlit i ra në kokë dhe i shkaktoi plakë të hapur nga e cila i rrodhi gjak, si dhe e gërsoi deri në çmenduri duke e pranuar Haptas Islamin, aty pikërisht para tij. Kur Hamza dhe Omeri radhiyallahu anhuma ishin bërë musliman, misioni islam kishte hyrë në një fazë plotësisht të re, të cilën e bënin më specifik paraqitjet e hapura me rastin e thirrjes së të tjerëve në islam. Atëherë Muhamedi alayhi salam, hapur publikisht dhe dukshëm me urdhër të Allahut të lartë madhëruar, filloi njerëzve t'u fliste për islamin dhe t'i thërriste në besimin e drejtë. Situata e këtilli kishte lënduar dhe tronditur mushrikët, si dhe në zemrat e tyre kishte futur frikë dhe brengosje, posaçërisht nga fakti se numri muslimanëve të cilët Haptas e rrëfenin islamin dhe të cilët nuk u avinin veshin provokimeve dhe shqetësimeve të tyre, dita ditës po shtohej. Për shkak të gjithë kësaj, përfaqësuesit kryesor të idhujtarve nga fisi Kuresh insistonin që të merreshin vesh me Muhamedin alayhi salam, duke i ofruar propozime të ndryshme si dhe qysh ti të kalonin problemet e shkaktuara. Mushrikët e zgjodhën Ebu Velid Utbe bin Rebjan, që të shkonte për të biseduar me Muhamedin alayhi salam dhe t'i ofronte zgjidhje, të cilën ata, sipas perceptimit të tyre, e konsideronin të pranueshme. Ebu Velidi kishte thënë Muhamedit alayhi salam: "Kushuriri im, ti je njëri prej nesh dhe fort mirë din se çfarë vendi të lartë ti zë në fisin ton, dhe sa fisnike dhe e ndershme është prej ardhja jote. Ajo që ke sjell dhe ke futur në popullin tënd, e ka coptuar dhe e ka ndarë të, e ka trullosur dhe i ka nënvlerësuar zotat e tyre dhe fen që ata po ndjekin. Me këtë e ke mohuar dhe refuzuar gjithë atë që kanë rrëfyer të parët e tyre. Andaj dëgjoje propozimin që po ta ofroj dhe mendo për të, ndërsa unë shpresoj se së paku pjesërisht do ta pranosh." I dërguari sallallahu alaihi wasallam atëherë i tha: "Thuaj çka dëshiron, o Ebu Velid, po dëgjoj." Ndërsa Ebu Velidi vazhdoi: "Nipi im, nëse është qëllimi yt që përmes kësaj që po rrëfen të arrish deri te pasuria, ne nga pasuria jon do të ndaj më shumë pasurisa që ti të bësh më i miri dhe më i pasuri në mesin ton. Nëse me këtë që po rrëfen dëshiron respekt dhe nder, ne do të bëjmë udhëheqësin ton dhe asnjë vendim nuk do të marrim derisa të marrim mendimin tënd. Nëse me këtë dëshiron pushtet dhe fuqi, ne do të bëjmë sundimtarin ton. Nëse është nga se të vjen do një gjind ose fantazmë, nga të cilët nuk mundesh të mbrohesh e as t'i largosh nga vetja, ne do të mundohemi të të shërojmë pa marë parasysh se sa shtrenjt mund të na kushtoj. Nga njëherë njeriu në mbisundon demoni, i cili vazhdimisht e ndjek, ndaj është i detyruar që të kërkoj ndihmë dhe të shërohet." Gjithkohën, i dërguari sallallahu alaihi wasallam e dëgjonte me kujdes, dhe kur Utbeja e mbaroi fjalimin e tij, e pyeti: "Ambarove, o Ebu Velid?" "Po," ju përgjigja i. "Mirë pra, tani më dëgjo ti mua," tha Muhamedi alayhi salam, kurse Utbeja pohoi se do ta dëgjonte. I dërguari alayhi salam atëherë tha besmelen dhe filloi të citonte fillimin e surës Fusilet: "Ha, mim, kjo është shpallja prej bamirësit, mëshiruesit." Fusilet 1-2. Utbeja i vuri duart pas shpine, u mbështet mbi duar duke dëgjuar me kujdes,
derisa Muhamedi alayhiselam nuk arriti te ajeti pas te cilit bëhet sejdë. Atëherë i dërguari sallallahu alaihi wasallam e bëri sejdën e mandej tha: "Ja pra o Ebu Velid, dëgjove këtë që dëgjove, andaj si të duash." Utbeja u kthye në mesin e shokëve të tij kur e pan ata, disa nga të pranishmit i than njëri tjetrit: "Betohem në Allahun se Ebu Velidi u kthye me fytyrë të ndryshuar nga ajo me të cilën shkoi." Pasi ul në mesin e tyre, ata e pyetën: "Çfarë ndodhi?" E ai u përgjigj: "Ju betohem në Allahun se kam dëgjuar fjalim i cili nuk i ngjan asnjë fjalimi që kam dëgjuar deri tani. Pasha Allahun, ai fjalim nuk është poezi as magji, as bestytni apo djallëzi. Më dëgjoni se çka do t'ju them dhe më lëni mua vendimin lidhur me këtë çështje. Lëreni këtë njeri dhe mos lejoni që të bëheni pengesë në mes tij dhe asaj që ai po vepron. Pasha Allahun, fjalimin që kam dëgjuar prej tij do të bëhet lajm madhështor. Nëse arabët i dalin përballë dhe sulmojnë, nuk do të kenë nevojë që të ballafaqohen me të. E nëse ai i mbisundon arabët, pas sundimit të tij do të jetë edhe i juaj. Fuqia e tij do të jetë edhe fuqia juaj dhe ai do t'ju bëj popullin më të lumtur." Mirpo, ata pas gjithë kësaj i than: "Të kam agjepsur me gjuhën e tij, o Ebu Velid." Kurse ai u përgjigj: "Ky është mendimi im për të, ndërsa ju veproni si të dëshironi." Kërkesat e idhujtarve. Propozimi me të cilin Ebu Velidi kishte ardhur te pejgamberi alayhi salam, deri diku nga këndvështrimi i mushrikve, ishte me plot kuptim. Mirë po nga ana tjetër, ai ishte tentativë e kthimit të pejgamberit alayhi salam nga rruga e Allahut e të ndërpriste thirrjen e njerëzve për Islam. Për këtë, Allahu i madhëruar i dërgoi ajetet të dërguarit të tij alayhi salam që plotësisht i hidhte të gjitha propozimet eventuale që do t'i ofronin në të ardhmen. Me të vërtetë, ne ta kemi shpallur Kur'anin ty në intervale, kohë pas kohë, duro, prite, vendimin e Zotit tënd, e mos dëgjo as mëkatarët, as jo besimtarët, Ed Dehr dhe El Insan, 23-24. Fjalët e Udbes, me të cilat u përgjigj mushrikve që i than se Muhamedi a.s. kishte magjepsur, ishin të urta, të matura dhe reale. Por ata nuk mundën që t'i kuptojnë nga shkaku se ishin të mashtruar nga qëndrimet e tyre, keqkuptimet dhe lajthitjet, si dhe të verbuar. Si ndryshe të sqarohet fakti se nuk i dëgjuan ato fjalë që për plot urtësi të cilat Ebu Velidi u a tha, dhe cilat aq shumë me vlerë dhe me aq virtyte, ishin? Mirë po ata nuk ishin të mençur, nuk ishin mend që të kuptonin, a as që mund të shikonin gjë më sy. Treguesi më i mirë i shmendurisë mushrikëve dhe hutisë së përgjithshme në të cilën kishin rënë, kishte qenë edhe fakti se edhe pasi që Ebu Velidi deri në Hollësi u kishte treguar bisedën që kishte rrjedhur mes tij dhe Muhamedit alayhi salam, ata kishin organizuar një delegacion tjetër e ja kishin dërguar të dërguarit alayhi salam, të cilin e përbënin personalitete të respektuara të Qurayshëve, dhe e cila kishte për detyrë që edhe një herë të mundohej të bënte marrëveshje me të, duke i përsëritur të njëjtat fjalë që i kishte thënë Ebu Velidi. Kështu të dërguarit alayhi salam i kishte ardhur një delegacion i ri, i cili kishte përsëritur gati sa tërë atë që kishte thënë Ebu Velidi, ndërsa ai u përgjigj: "Unë me të vërtetë nuk jam ashtu siç më konsideroni. Këtë me të cilën kam ardhur nuk e ofroj për të kërkuar pasurinë tuaj, as që të arrin derë dhe respekt në mesin tuaj, e as që mbi ju sundimin dhe fuqin të përfitoj, por Allahu te ju më ka dërguar si të dërguar dhe ajetet e ti mi ka shpallur. Më ka urdhëruar që t'ju sjell lajme përgëzuese, po edhe për dënimin e rënd t'ju paralajmëroj, që prej ti mesazhet t'u sjell dhe mënyrën më të mirë t'ju këshilloj. Nëse pranoni këtë me cilën ka mardhur, ajo është lumturia juaj në këtë botë dhe në botën tjetër. E nëse gjithçka refuzoni, mua do të më gjeni të durueshëm, ndërsa Allahu së shpejti në mes juve dhe mua do të gjykoj." Duke dëgjuar këtë fjalim për plot mirësjellje të Muhamedit alayhi salam, lider të gjithë profetëve të Allahut, ata e humbën arsyen dhe filluan që mes vetes të flisnin fjalë që as vet nuk i kuptonin. Në mes të tjerave, nga pejgamberi alayhi salam kërkonin që ta luste Zotin e tij të ringjallë të parët e tyre, që t'i largonte dhe t'i rrafshonte kodrinat përreth Mekës, dhe që në ato vende të kodrinave të rrithnin lumenj dhe ato të shëndroheshin në fusha pjellore dhe oborre në të cilat do të rriteshin palma dhe hardhi të lloj-llojshme. Kështu thonin dhe kërkonin gjëra të ndryshme,
të cilat Allahu i madhëruar ne i përmend në Kur'an. Dhe ata thonë, ne nuk do të besojmë ty derisa të mos na nxjerrësh nga toka, gurrat e ujit, ose derisa të mos kesh kopsht hurmash dhe rushi, e që në për të të sjellësh lumenjë rrjedhës, ose derisa të mos e rrëzosh qiellin në ne, si thua ti, copa copa, ose për derisa të mos sjellësh Perëndin dhe ëngjëjt si garantues, ose derisa të mos kesh shtëpi prej jari, ose për derisa të mos hipësh në qiell. Ne nuk do të besojmë ty edhe sikur të hipësh në qiell, derisa të mos na sjellësh një libër që ta lexojmë ne. Thuaj, lavdi për Zotin tim, unë nuk jam tjetër përpos njëri, pejgamber, El Isra 90:93. Pasi që i ekspozuan propozimet e pakuptimta dhe absurde, Muhamedi, paqja e Zotit qoftë mbi të, u ngrit dhe deshi të lëshonte vendin e takimit. Ju bashkangjit Abdullah bin Emu Umeje El Mahzumi, i biri Atikës, e cila ishte bija Abdul Mutalibit si dhe hala e të dërguarit alejhi selam, e i tha, Kurejshët të ofronin shumë gjëra e ti nuk pranove asnjë nga propozimet e tyre. Të betohem në Allahun se asnjëherë nuk do të pranoj dhe asnjëherë nuk do të besoj. I dërguari Allahut, paqja e Zotit qoftë mbi të, pas kësaj u kthye në shtëpi i mërzitur për shkak të mos suksesit që të realizonte atë për të cilën shpresonte, ndërsa shpresonte se populli i tij do t'i përgjigjej pasi që e kishin thirrur për të biseduar. Tentativa për vrasje. Pasi që kishin rënë të gjitha tentativat e udhëheqësve kurejshit për të gjetur ndonjë kompromis me Muhamedin alayhi salam, nga se të gjithë propozimet e tyre ai vendosmërisht i refuzonte dhe duke dëgjuar fjalët e tij, të cilët i kishin mërzitur, sepse ishin siguruar se vendosmërisht refuzonte dhe asnjë fije peri nuk lëshonte, ose për një milimetër të tërhiqej nga thirrja në islam, dhe se ishte i vendosur dhe i patundur në qëndrimet e tij, në këtë situatë u çua Ebu Xehli dhe sa për ta zbrazur gjoksin e tij të stërmbushur nga urrëtia dhe zilia, mori një gurë të madh dhe bërtiti. Me këtë gur do t'a coptoj kokën e Muhamedit, edhe atë derisa po e kryen faljen. Ky armik i Allahut filloi ta priste rastin që ta plotësonte premtimin e tij, kurse rasti së shpejti edhe i dha. Shpejt e pa të dërguarin e Allahut, paqja Zotit qoftë mbi të, se si falej mes dy skajeve të qabes, me fytyrë të kthyer drejt qabes, e ai, Allahu e mallkoft, u drejtua drejt tij, duke synuar që ta gjuante me gur. Udhëheqësit Kurejshit vërenin se cili nga vendi i tij dhe prisnin se çka do të bënte ky arrogant, i cili ishte nga radhët e tyre. Duke ju afruar të dërguarit e Allahut, paqja e Zotit qoftë mbi të, Ebu Xehli për një herësh i tmerruar dhe me fytyrë të shtrembëruar ja mbathi. Ishte i tmerruar, kurse duart e tij me ngërçë shtrëngonin gurin të cilin po mbante. Kurejshët i dolën para dhe e pyetën: "Çke o Ebu Hakem, ç'të ndodhi?" Në çka ai u përgjigj: "Ju afrova me qëllim që ta plotësoja premtimin tim që u dhash dje, por sapo ju afrova, në mes meje dhe atij që ndronte një deve e mashkull. Pasha Allahun, kur nuk kam parë deve me kokë aq të madhe dhe me dhëmb aq trishtues. Mori hov drejt meje për të më kafshuar. Allahu i madhëruar, lidhur me këtë rast shpalli." "Jo, jo. Me të vërtet, nëse nuk tërhiqet nga kjo, do t'a kapim për flokët gërshetin e gënjeshtarit dhe fajtorit, e ai le ta thërras shoqërinë e vet në ndihmë. Ne do t'i thërrasim zebanit, rojet e skëterës. Jo, jo, mos ju përulë ati, për bësejdë dhe afroju Zotit tënd." El Alek 15:19. Nadër bin Harithe, kur dëgjoj se që kishte njarë, unë grit dhe tha: "O Kurejshit, ju betohem në Allahun se ju ka ndodhur diçka për të cilën ju akoma s'keni asnjë zgjidhje. Muhamedi është rrit në mesin tuaj, e njihni që si djalosh. Në mesin e juaj ishte më i respektuari, më i sinqerti dhe më i besueshmi, deri në ditët kur mbi sytë e tij mund të vëreni thinjat e tij. Tani ju ka ardhur, duke ju ofruar atë që po ju ofron dhe ju thoni që është magjistar, si Hirbaz. E ai pasha Allahu nuk është magjistar, sepse edhe magjistarët i kemi parë dhe fortmiri njohim edhe ato, edhe fryrjet e tyre. Thoni se është magjistar, e ai pasha Allahu nuk është i tillë, sepse edhe magjistarët i kemi parë dhe fortmiri njohim edhe ato, edhe djallëzit e tyre, dhe kemi dëgjuar për yshtjet e tyre. Thoni se është poet, e ai pasha Allahun
Nuk është poet sepse poezi në format të ndryshme kemi dëgjuar dhe e dim këndimin dhe recitimin. Thatë se është i çmendur, e ai pasha Allahun nuk është i çmendur, sepse ne të gjitha llojet e çmendurisë kemi parë, edhe fiksimin, edhe marrëzin, edhe çmendurin. O Kurejshit, mendoni mirë se çfarë dhe si do të veproni, sepse pasha Allahun në mesin tuaj është lëshuar diçka madhështore dhe e mrekullueshme. Ky nadër për pak sa nuk e pranoi Islamin, duke parë dhe kuptuar se cila ishte realisht e vërteta. Mirë po, Smira ishte ajo e cila e pengoi rrugës për të bërë musliman. Ai shqiptoi fjalët të cilat na i transmeton edhe Kurani. Kujto kur ata thanë: Zoti ynë, nëse ky Kurani është e vërtetë zbritur prej teje, lësho mbi ne gur si shiu nga qielli, ose dërgona ndëshkimin e dhëmshëm. Elen Fal 32. Lidhur me këtë njeri janë shpalur edhe fjalët në vijim. Një kureshtar ka pyetur për dënimin që do të ngjajë ndaj besimtarve, për të cilin dënim s'ka pengues. Ai dënim vjen nga Allahu, pronari i shkallëve të larta në qiej. El Me'arij 1-3. Nadër bin Harith ishte djallë i Kurejshitëve. Shpirti i tij ishte më i fëlliqur në mesin e gjithatyre, kurse armiqësia e tij ndaj të dërguarit të Allahut, paqja e Zotit qoftë mbi të, ishte pakapërcyeshme dhe e pashembullt. Bohonte se fliste më bukur dhe më mirë se sa Muhamedi alayhi salam, dhe rrëfente tregime lidhur me sunduesit dhe mbretrit persian. Kurani na lajmëron se ka thënë: Unë do ta shpalli të njëjtën gjë çka ka shpallur Perëndia. El Enam 93. Këtë nuk e pohonte nga shkaku i bindjes, por nga xhelozia dhe kryelartësia të cilën e kishte përfshir, e kishte verbëruar dhe arsyen ja kishte larguar. Tri pyetje. Kur të gjitha intrigat dhe paramendimet e Kurejshve kishin rënë pa dhënë asnjë rezultat konkret, dhe kur nuk arritën të gjenë mënyrë adekuate që të pengonte rrugën e këtij misioni, rrugën e së vërtetës, dritën e të cilës sytë e tyre të verbëruar nuk mund ta shihnin, vendosën që të dërgojnë një delegacion në Yathrib, Medinën e sotme. Detyra e të cilit ishte që të mësonin thelbin e gjithë rastit dhe të këshilloheshin se si të vepronin, ndërsa lidhur me të do të pyesnin tek rabinët hebrej, të cilët llogariten nga pasuesit e librit dhe posedonin njohuri të mëdha lidhur me fet. Delegacionin e përbënin dy vet. Shejtani Kurejshit, Nabr bin Harithe, i cili ishte emëruar si udhëheqës i delegacionit, dhe Ukbe bin Ebu Muit, si ndihmës i tij. Kurejshitët i thanë: Pyet një rabinët lidhur me Muhamedin, përshkruani dhe tregoni se në çfarë po thërret, sepse ata janë pasues të librit dhe posedojnë dituri lidhur me profetët, dituri e cila neve nuk na është dhënë. Nadri dhe Ukbeja u nisën për në rrugë dhe kur arritën në Medine, i pyetën rabinët lidhur me të dërguarin e Allahut alayhi salam, e përshkruan dhe ua transmetuan disa thënie të tij. Po ashtu u than: Ju jeni pasues të Teuratit, andaj kemi ardhur që të na thoni diçka lidhur me këtë njeri i cili ka prejardhje nga ne. Rabinët kishin thënë: Pyeteni atë njeri për tri gjëra që do t'ua themi. Nëse ju përgjigjet sakt, ai padyshim është profet, i dërguar nga Allahu. E nëse nuk i di përgjigjet, ai nuk është gjë tjetër pos një llomotitës i thjesht, dhe atëherë vetë shikoni se si do t'ja dilni me të. Pyeteni lidhur me djelmoshat që kanë jetuar në kohrat e lashta, sepse lidhur me to ekziston tregim shumë i çuditshëm. Pyeteni se çka ndodhur me to. Pyeteni edhe për njeriu i cili ka udhëtuar shumë, sa që ka arritur të fundi i lindjes dhe fundi i perëndimit, çka ka ndodhur me të. Pyeteni lidhur me shpirtin, çka është ai dhe cila është esenca e tij. Nëse u jep përgjigje për këto pyetje, ndiqeni patjetër, sepse ai me të vërtetë është profeti i Allahut. E nëse nuk i di përgjigjet, ai është një fjalaman që trillon, ndaj shihni vetë se ç'do të bëni me të. Pas bisedës me rabinët, delegacioni u kthye te Kurejshitët. U than se ishin kthyer me zgjidhjet e qartë e cila përfundimisht do të gjykonte në mes mosmarrveshjes së tyre ndaj Muhamedit. Rabinët hebre na than që ta pyesim lidhur me disa çështje. Ndaj nëse i di përgjigjet, atëherë me të vërtetë është profet, e nëse nuk i di përgjigjet, atëherë është vetëm një llafazan me të cilin do të cilëmi sipas dëshirës.
Kur e shitët me të vërtet e pyetën Muhamedin, paqja e Zotit qoftë mbi të, lidhur me këto tri çështje. E ai u tha që përgjigjet do t'ua jepte të nesërmen, por pa thënë nëse do Zoti, pas së cilës ato u ndan. Mirë po Allahu i madhëruar, tri herë ja ndërpreu shpalljen nga shkaku se gjatë marrëveshjes me Kurayshitët nuk ishte thënë inshallah. Kjo ndërprerje e shpalljes zgjati përafërsisht gjysmë muaj, gjë e cila të dërguarin alayhi salam e pikëlloi te imase, ndërsa Kurayshitët u gëzuan dhe u kënaqën. Filluan të flisnin dhe të lomotisnin çmos derisa than edhe këto fjalë: e ka lëshuar dhe i është larguar shejtani që po e vizitonte. Pas kësaj Allahu i madhëruar e shpalli surën e duha, ku e mohoi atë që flisnin Kurayshitët. I demontoi fjalët e armiqve të përbetuar të Muhamedit alayhi salam, të cilët thanë se ai e kishte urryer dhe lëshuar. Gjeqësisht se e kishte lënë pas dore dhe se e kishte harruar për shkak të urrëties ndaj tij. Allahu i madhëruar atëherë shpalli surën El Kef, në të cilën detajisht flitet për djelmoshat e shpellës, si dhe për njeriu i cili udhtonte shumë, e ai ishte Dhulkarneini. Ndërsa në surën e cila i paraprin surës El Kef, ajo është surja El Isra, lidhur me shpirtin dhe esencën e tij ka shpallur: do të pyesin ty për shpirtin, thuaj, shpirti është krijuar me urdhrin e Zotit tim, e juve u është dhënë vetëm pak dijeni, se dijenia e plot është vetëm e Perëndisë. El Isra 85. Lufta verbale. Edhe pas kësaj disfate që pësuan Kurayshët, pasi që delegacioni i tyre i dërguar te rabinët që të pyesnin Muhamedin alayhi salam nuk i plotësoi rezultatet e tyre të dëshiruara, ata filluan luftë të përgjithshme verbale dhe mediatike kundër të dërguarit të Allahut, paqja e Zotit qoftë mbi të, duke u munduar që me gojët e tyre të fulliqura të bllokojnë dritën e Allahut. Ebu Gjehli, duke nënshmuar të dërguarin e Allahut, paqja e Zotit qoftë mbi të, duke dashur ta përqesh dhe talljes t'ia nënshtrojë udhëzimin dhe fenë e vërtet, me gjithë zërin e tij bërtiti: o Kurejsh, Muhamedi paramendon se ushtrinë e Allahut, e cila në zjarr do t'ju dërgoj dhe me ju hesapet do t'i qëroj, është e përbër nga 19 ushtar, nërsa ju jeni shumë më shumë, populli më i madh. A thua 100 prej juve nuk do të jenë gjendje ta mposhtin njërin prej tyre? Lidhur me këto fjalë të tij, Allahu i madhëruar ka shpallur: ne e kemi bërë lojtar të zjarrit të ëngjëj dhe kemi caktuar numërin e tyre vetëm për t'i provuar jo besimtarët. El Mudethir 31. Ebu Gjehli shumë herë ka treguar xhelozinë, mendjemadhsinë dhe urrëtinë e tij që kishte ndaj Muhamedit, paqja e Zotit qoftë mbi të, dhe në një rast i kishte ardhur një njeri me emrin Ahnes bin Sherik, i cili kishte thënë: o Ebu Hakim, çka mendon lidhur me atë që Muhamedi po flet? Duke aluduar Kur'anin, ai ishte përgjigjur: e çka kam dëgjuar? Dhe ne stërniprit e Abdul Menafit kemi diskutuar lidhur me nderin dhe reputacionin. Ata ndanin ushqime, andaj ndanim edhe ne. Të tjerët i merrnin për garanci, ndaj edhe ne u garantonim. Të tjerëve u ndihmonin, ndaj edhe ne në të njëjtën mënyrë vepronim. Kështu kemi vepruar derisa nuk kemi arritur që me njëri tjetrin të garantojmë në çdo çështje. Kemi qenë si dy kuaj garues, mbi të cilët venin bast, e të cilët a shumë barazoheshin në garime, saqë koka e njërit qëndronte shumë më pranë tjetrit, ndaj edhe nuk dije se cili kishte arritur i pari. Për një herë ata thanë: në mes ton është profeti, vjen shpallja nga qielli, ndaj kur do t'i arrim në këtë? Pasha Allahun, kur nuk do t'a besojmë, e asë që do t'a pranojmë. Urrejtja e fuqishme, por edhe frika e madhe të cilën e ndjenin, i detyroi Kurayshët që në njërën nga takimet e tyre të sjellin vendim zyrtar për ndalesë të dëgjimit të Kuranit, lidhur me të cilën Allahu i madhëruar ka shpallur: mohuesit kanë thënë, mos e dëgjoni këtë Kuran dhe flisni me zë të lartë, për ta mund atë. Fusilet 26. Mirë po, edhe përkundër vendimit zyrtar lidhur me ndalesën e dëgjimit të Kuranit, madje as edhe iniciatorët e këtij vendimi nuk mundeshin të rezistonin ndaj dëshirës së madhe për ta dëgjuar. Një natë Ebu Sufjani, Ebu Gjehli dhe Ahnes bin Sheriku shkuan te shtëpia e Muhamedit alayhi salam me qëllim që të dëgjonin leximin
këndimin e Kuranit. Derisa Muhamedi alayhi salam po kryente namazin, e gjatë kësaj asnjëri prej tyre nuk dinte për qëllimin e dy të tjerëve. U tërhoqën në skaje të ndryshme të errta që mos t'i shihte njeri, dhe aty mbetën deri në mëngjes, duke dëgjuar me kujdes këndimin e Kuranit nga ana e të dërguarit alayhi salam. E pasi që zbardhi agimi, u nisën drejt shtëpive të tyre. Por rrugës u takuan dhe filluan të qërtonin njëri tjetrin për atë që kishin bërë, pas së cilës u morën vesh që diçka e tillë nuk do të përsëritej. Por edhe natën e ardhshme nuk duruan, ndaj vepruan të njëjtën, sikur edhe një natë më parë, e askush për askën të mos dinte. E dëgjonin profetin alayhi salam derisa këndonte Kur'an, dhe sërish ngelen aty derisa sërish zbardhi agimi. Atëherë u nisën drejt shtëpive dhe përsëri u takuan dhe filluan të qortohen. Kjo e njëjta ngjallë trinet radhazi, ndërsa natën e katërt u betuan se ajo kurr më nuk do të përsëritej. E tërë kjo që kemi përmendur, kategorikisht dhe qartë tregon për faktin se mushrikët plotësisht i kishte verbuar drita e profetësisë së Muhamedit alayhi salam, pas së cilës ishin verbëruar. Duke mos pasur mundësi që të shihnin udhëzimin dhe mirësinë e madhe me të cilën kishte ardhur ajo, vendosshmërisht i ishin kundërvën dhe me të gjitha mjetet që dispononin, filluan luftën kundër tij, misionit të tij dhe pasuesve të tij. Jo besimtarët në mënyrë të njëjtë sillen edhe sot e kësaj dite. Lufta e tyre kundër Islamit dhe muslimanëve akoma po zgjat dhe do të zgjasë deri në ditën e gjykimit. Sikur Allahu i madhëruar të mos e kishte ndihmuar fenë e tij dhe besimtarët e tij të sinqert, pa besimtarët do triumfonin me qëllimet e tyre ndaj Islamit dhe muslimanëve do t'ua kishin shuar farën. Por ati që ai ndihmën e tij ja ofron, atë askush asnjëherë nuk do të mundë ta triumfojë. Mësime dhe porosi. 1. Idhujtarët ishin të befasuar nga misioni i Muhamedit, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, dhe gjithmonë luftonin kundër tij, ndërsa gjendja e tillë zgjat sot e kësaj dite. 2. Njëra nga metodat të cilat idhujtarët i përdornin me qëllim që të shkatronin misionin islam dhe të shuajnë dritën e ti, ishte edhe metoda e marveshjes dhe kompromisit të cilën ja ofronin Muhamedit, paqja e Zotit qoft mbi të. 3. Pejgamberi, paqja e Zotit qoft mbi të, vendosshmërisht i kishte refuzuar të gjitha marveshjet e ofruara dhe nuk lëshoi pe para kanosjeve, por krenar si malet, mbeti i fuqishëm dhe i vendosur në qëndrimet dhe vendimet e ti. 4. Pos asaj që Utbe bin Rebia ishte armiku jashpër i Muhamedit alayhi salam dhe misionit të tij, ai megjithatë e dëshmoi vërtetësinë e tij, autenticitetin dhe fuqinë e tij të jashtëzakonshme. Një urtësi thotë: "E vërteta e vërtet është ajo që edhe armiqt e pranojnë se është e vërtet." 5. Nga kjo që kemi shtruar, shihet niveli mendjemadhësisë, kryelartësisë dhe kokëforcisë e idhujtarëve, sepse me vetdije refuzonin që t'i përgjigjeshin të vërtetës, të cilën e shikonin të pastër dhe të qartë por si dita. Kërkonin që të ngjanin disa ndodhi, plotësimi i të cilëve nuk ishte kusht i cili do të vërtetonte vërtetësinë e Muhamedit alayhi salam, sepse ajo është vërtetuar me argumente të pakundërshtueshme, e as që janë kusht për pranimin e të vërtetës, në të cilën po thirrëshin. 6. Është treguar niveli ligësisë dhe paturpsisë e Ebu Xhehlit, si dhe madhësia e urrëties dhe armiqësia e tij ndaj pejgamberit alayhi salam, dhe gatishmëria e pabesueshme që të luftonte kundër misionit të tij. 7. Është lavdëruar që muslimani thot: "Inshallah", do me thënë, në dasht Allahu, gjatë çdo vendimi i cili ka të bëjë me të ardhmen. 8. Kurani lë gjurm të mëdha në shpirtin e atij që e dëgjon dhe mendon thellë për domethënien e tij. Persekutimet dhe abuzimet. Kureshët i kishin shfrytzuar të gjitha potencialet materiale dhe mendore që posedonin me qëllim që ta shuanin dritën e pejgamberisë dhe misionit të Muhamedit alayhi salam, por në këtë çështje nuk patën dot sukses. Disfata dhe dëshpërimi i tyre u shndërrua në hakmarrje ndaj muslimanëve të dobët e të pambrojtur, sikur Bilali, Amari, Jasiri dhe Sumeja, prindrit e Amarit, mandej Suheiba, Errumi, Habab bin Ereti, Amir bin Fuhera, Ebu Fukeha, Zinira, Nahdije dhe Umu Ubejs. Bilali ishte rob i njeriut me emrin Umeja bin Halef el Gjumehi, i cili për shkak të islamit të mundonte dhe nënshtronte ndaj vuajtjeve të ndryshme. Në nxehtësinë më të madhe, kur dielli qëndronte mune mes të qiellit,
e hithte në rërën e nxehtë, ndonjëherë të kthyer me fytyrë në tokë e nganjëherë në shpinë, pas së cilës mbi gjoksët e tij do të lëshoheshin gurë të mëdhenj, duke i thënë: "Kështu do të qëndrosh derisa të vdesësh, ose derisa ta mohosh Muhamedin dhe të fillosh të adhurosh Latin dhe Uzan." Bilali të gjitha të vuajtje e duronte me shumë durim, duke përshpëritur vazhdimisht e hadun e had, që do me thënë një është, një është. Në fund Ebu Bekër e Sidiku, radiallahu anhu, i dhuroi Umeje bin Halefit, një robi dhujtar të cilin ai e posedonte në këmbim të Bilalit, në çka ai u pajtua. Ebu Bekri Bilalin pastaj e liroi, Allahu qofti kënaqur me të dy. Amarin dhe prindrit e tij, të Atin Jasirin dhe të ëmën Sumejën, mushrikët i nxirrnin në shkretëtir dhe i mundonin duke i vënë rërë të nxehtë, nxehtësia të cilës ishte e padurueshme. Në këtë gjendje i nënshtronin në vuajtje të pakufishme. I dërguari, paqja e Zotit qoftë mbi të, kaloi përreth tyre dhe u tha: "Duroni o familja e Jasirit, me të vërtet xheneti është destinacioni juaj." Derisa po e mundonin, Sumeja ashpërja kishte kthyer Ebu Gjehlit, mallkimi Allahut qoftë mbi të, pas së cilës në pjesën e përparme e kishte gjuetur me shtisë dhe nga kjo kishte ndërruar jetë për të bërë shehidja e parë në Islam. Edhe Jasiri më vonë kishte vdekur nga pasojat e mundimeve të mëdha, Allahu e mëshiroft me mëshirën e tij të pafundme. Amarin, armiqtë e Allahut e mundonin në mënyra të ndryshme. Një herë zvarritnin në përtok, herën tjetër duke i vënë një gurë të madh në gjoks. Herën në tret, e fundosnin në ujë duke e mbajtur në kufirin e mbytjes, e mandej i thoshin se nuk do ta lënë të qetë derisa ta ofendonte Muhamedin dhe të lavdëronte Latin dhe Uzan, gjë të cilën ai edhe e bëri, pasi që nuk mundej të duronte mundimet e hatashme, pas së cilës ata e lanë të qetë. Amari duke qarë shkoi tek i dërguari Allahut, paqja e Zotit qoftë mbi të, i cili duke e parë gjendjen e tij pyeti: "Çfarë të ka ndodhur?" Kurse ai u përgjigj: "E keqja e madhe më ka ndodhur, o i dërguari i Allahut." Dhe filloi të rrëfente në ollësi se ç'kishte ndodhur, kurse i dërguari i Allahut, paqja e Zotit qoftë mbi të, e kishte pyetur: "Po thuaj si qëndron puna me zemrën tënde." "Në çka?" ai i tha. "Ajo është e fortë dhe e patundur në besimin e vërtetë dhe të drejtë." I dërguari i Allahut atëherë tha: "O Amar, nëse sërish të vënë mundime, ti vepro siç ke vepruar herën e parë, me rastin e kësaj ndodhije, Allahu i madhëruar shpalli ajetin në vijim. Ai që mohon Perëndin, pasi që pat besuar, përpos atij që i është detyruar me forcë që të mohoj, por që zemra e tij është plot besim, për të nuk ka mëkat. Por për ata që e hapin zemrën për mohim, për ta ka zemërim nga Perëndia, dhe për ata ka dënim të madh." En-Nahl 106. Habab bin Eret është njeriu i gjashtë i cili e kishte pranuar Islamin. Mushrikët e kishin nënshtruar ndaj mundimeve të mëdha dhe të padurueshme. E lëshonin mbi rërën e nxehtë, shpinën ja vulosnin me gurë të nxehur, kurse kokën ja shtrembëronin dhe ja shtrythnin. Amir bin Fuhera ishte ndër të parët që kishte pranuar Islamin. Ai ishte çobani i Ebu Bekrit, radiallahu anhu, dhe kishte luetur rol të madh gjatë shpërnguljes së të dërguarit alayhi salam në Medinë. Derisa i dërguari alayhi salam me Ebu Bekrin qëndronin në shpell, duke u fshehur nga mushrikët, Amiri gjithkohon i ndiqte me kopen e ti. Me që ishte prej të pafuqishmëve dhe të pambrojturve, edhe atë, mushrikët e munduan me mundime të ndryshme. E përkundër të gjitha mundimeve, ata nuk arritën që ta kthejnë nga feja e ti. Emri i drejti Ebu Fukehit ishte Efleh ose Jesar, ishte rob i Safvan bin Umeje bin Halef el Gjumehi. Islamin e kishte pranuar bashkë me Bilalin, pas së cilës Umeja bin Halefi, mallkimi i Allahut qoftë mbi të, e kishte marrë dhe ja kishte lidhur këmbët militar dhe kishte urdhëruar që të lidhur ta zvarritnin dhe në fund ta hidhnin në rërën e nxehtë. Derisa qëndronte ashtu i shtrirë, pranë tij fluturoi një brumbull, kurse Umeja me ironi e pyeti: "Po ky a nuk është Zoti yt?" "Në çka ai ja ktheu?" "Zoti im është Allahu." "Ai është edhe Zoti yt?" "Po edhe i këti i brumbulli." Pas kësaj Umeje filloi të ngulfat shumë, derisa vëllai i tij, i cili prezantonte aty pranë, tha: "Shtojani dënimin dhe vuajtjen derisa ti vi Muhamedi dhe ta shpëtoi me magjinë e tij." Kështu vazhduan ta mundojnë derisa Ebu Fukeha e humbi vetien, ndaj ata menduan se kishte vdekur. Më voni ishte kthyer vetdia dhe kishte bler Ebu Bekri,
e me njëherë kishte liruar. Sa u përket grupit të grave, ku përfshiheshin Zinira, Umu, Ubejs, Lebiba dhe Nehdia, të gjitha këto nga pronarët e tyre kanë përjetuar mundime të mëdha, por kjo nuk i ka kthyer nga besimi. Allahu qoftë i kënaqur me të gjitha. Mësime dhe porosi. 1. Të gjitha ngjarjet e përmendura vetëm se vërtetojnë fjalët në vijim të Allahut të madhëruar. Mendoj njerëzit se do të lihen të qetë nëse thonë, ne kemi besuar, e që ata nuk do të vijë në sprov, Elankebut 2. 2. Janë përmendur të gjitha torturat në për të cilat kanë kaluar muslimanët e pambrojtur të Mekës, dhe se asgjë nuk i ka kthyer nga besimi i tyre. 3. Sumeja, nëna e Amar bin Jasirit, ishte shahidja e parë në Islam. 4. Idhujtarët Mekas ishin jashtëzakonisht të shturur, të dhunshëm dhe gjakpirës, ashtu që në mënyra të ndryshme i mundonin muslimanët e dobët dhe i nënshtronin ndaj vuajtjeve. Ata ishin të pambrojtur, gra dhe burra, të cilët zakonisht vinin nga radhët e shërptorve dhe robërve. Përfundimi të mallkuarve dhe tallësve. Ata që u tallën me Muhamedin alayhi salam dhe ajo që Allahu i madhëruar u zbriti atyre nga ndëshkimi i dhëmshëm. Shtypjen dhe hakmarrjen që i dhujtarët po ushtronin mbi muslimanët e pambrojtur, në realitet nuk ishin të përkufizuara vetëm mbi ta, por u ishin drejtuar të gjithë muslimanëve, e posaçërisht ndaj udhëhecit të tyre, të dërguarit të Allahut alayhi salam dhe të dashurit të tij Muhamedit alayhi salam. Megjithëse shtypja mbi muslimanët e lirë dhe mendikim ishte më e vogël, sepse ata gëzonin mbrojtje të caktuar të familjeve të tyre, gjë e cila mushrikët i pengonte të kurajoheshin dhe të fillonin t'i mundonin dhe dhunonin, ashtu siç i mundonin robrit dhe shërbëtorët me prejardhje të huaj. Sidoqoftë, asnjë musliman nuk ishte i kursyer nga shqetësimet, provokimet dhe përqeshjet e tyre. Për shembull, edhe veti dërguari i Allahut alayhi salam ka përjetuar shumë fyerje, ofendime dhe përqeshje. Shpesh i ishte nënshtruar kësaj edhe nga vetë muslimanët. Ata që kishin përparuar në këto krime ndaj të dërguarit alayhi salam, Allahu i madhëruar i përmend në ajetin e vijim. Ne të mjaftojmë ty kundër atyre që të tallin ty, të cilët përveç Perëndis marrin edhe Zot tjetër, dhe do ta dinë ata mirë fundin. El-Hijr 95-96. Do t'i përmendim edhe emrat e atyre personave, mallkimi i Allahut qoftë mbi ta, dhe do të sqarojmë se çka ndodhur me ta dhe si kanë përfunduar. Ebu Lehebi dhe Umu Xhemil. Emri i vërtet i Ebu Lehebit ishte Abdul Aza bin Abdul Mutalib, ndërsa ishte xhaxha i vërtet i Muhamedit alayhi salam dhe njëri nga mohuesit më të ashpër të besueshmërisë profetike, si dhe njeriu i cili më së shumti dhe me më shumë këmbgulje e ka fyer dhe nënçmuar. Duke pasur parasysh se jetonte në fqinësi të dërguarit alayhi salam, shkonte deri në atë skajshmëri saqë mbeturinat dhe papastërtit i sillte para derës së tij, e kur pejgamberi alayhi salam i gjente para dere thoshte: "Po a sillet kështu njeriu ndaj fqinjit, o pasardhësi Abdul Mutalibit?" Në një rast Hamza radiallahu anhu kishte kaluar pran Ebu Lehebit dhe kishte gjetur duke vënë papastërti para derës së pejgamberit alayhi salam. Ai e mlodhi atë papastërti dhe ja hodhi Ebu Lehebit mbi kokë. Bashkëshortja e Ebu Lehebit, Umu Xhemil, ishte pikërisht sikur bashkëshorti, e verbuar nga urrëtia dhe armiqësia ndaj të dërguarit të Allahut alayhi salam, ashtu që edhe ajo e urrente nga thellësia e shpirtit. Allahu i mëshirshëm në librin e tij, në surën El-Leheb, e ka emërtuar si të mallkuar. Edhe atë dhe burrin e saj i ka paralajmëruar për shkatërrim të shpejtë në dynja dhe zjarr të përjetshëm në ahiret. Kur kishte dëgjuar se për të dhe për burrin e saj ishte shpallur një sure, kishte marrë një gur të madhësisë së dorës dhe ishte nisur për ta kërkuar Muhamedin alayhi salam. Mirpo Allahu i madhëruar ja kishte marrë shikimin. Në atë moment e pa Ebu Bekrin radiallahu anhu, të cilin e pyeti: "Ku e ke mikun, shokun? Kam dëgjuar se po tallet dhe në poezi më përqesh. Pasha Allahu nëse e gjej, me këtë gur do ta gjuaj në gojë. Pasha Allahun, edhe unë jam poete." Atëherë për të dërguarin alayhi salam recitoi: "Të urryrit ne nuk i nënshtrohemi, ajo me të cilën ka ardhur e refuzojmë, dhe dinin e ti të gjithë ne e urrejmë."
Allahu i madhëruar kishte përcaktuar që Ebu Lehebi të vdiste në Mek. Ishte sëmur nga sëmundje e rënde lëkurës, e ngjashme me lebrozën, dhe ka vdekur në dhimbje të padurueshme. Edhe kjo ndodhi shpejt pas betejës së Bedrit, pasi që e kishte dëgjuar lajmin se mushrikët, bashkëpunëtorët e tij ishin poshtur. Nga kundërmimi që përhapej nga trupi i tij i kalbur dhe i fryr, i cili ishte në një gjendje të neveritshme, gjendje të cilën asnjë njeri nuk e kishte parë më parë, as mundeshin ta lanin si duhej, por vetëm për së largu i hidhnin ujë. Velid bin Mugire el Makhzumi. Velidi, kurejshve u kishte thënë: kur njerëzit nga anë të ndryshme të vinë në haxh dhe kur t'ju pyesin për Muhamedin, lidhur me të, merrni të njëjtin qëndrim dhe në të njëjtën mënyrë përgjigjuni. Mos të ndodhë që ndonjëri prej juve të thotë se ai është poet, të tjerët se është magjistar e të tjerët diçka tjetër. Bëhuni të bashkuar dhe të gjithë të thoni se ai është sihirbaz, i cili përcjell përçarje mes vëllezërve dhe bashkëshortëve. Ky kriminal vdiq pasi kishte shkelur shigjetën dhe i kishte shqyer këmbën, e cila më vonë nga pasojat e shpimit i ishte entur dhe ishte qelbosur. Vdekja e tij ishte tmerruese, kishte vdekur në mundime të mëdha. Allahu i madhëruar e kishte mbrojtur të dërguarin e tij prej të gjitha atyre që e nënçmonin. Që mund të nxjerrim konkluzion edhe nga rasti i Velid bin Mugires.